A ka pas një periudhë, Sinan, ku ke menu me lanë muzikën? Ja. S'ke pas? Korresh. Bravo. Jam kone me që po ta sfiroj Aj? në Dallas jam met, Covidi i dreqit kur erdh edhe na ka bo problem. E më ke keq, isha veç me donën, edhe i kisha kerrit, dasha vozit se akrojnë në kerr. Ja. Pasha të Zotin e madh. Si i lujt? Hy si lujtë, bo kruka kno. Kno, kno, edhe atë gjysh të piskot se kërkush, një kërkush. Në për Dallas, a? Po, se një parë frike ku, s'po di, unë s'jam asi që me menu që i pavdekshëm me dreqit biri, po unë s'po di qysh muzika është prej moment nxjerr prej loqit, nxjerr prej problemit, nxjerr prej depresionit. Po, ama që aty e keni po ju këngëtarët? A, të me ta nxjerr kovllit. Si jem kovllën. Dëmer. Po me vërtet. A, Kën kalujn. A di pse? Ishin ik të dia. Dhe edhe e pak cirkus njerëzit e asit. Qa më interesoj mu pse ke hiti, ke marrë kopore kredije. Po dhe. A po jama. So bo Covidi me shumë. Veç as lipshin ditë i shtetit. Një më nasë është gumë bësht. A këne të rritu qitë qizmet e këpusat e... Guqe. Dufshit. Emra, bi emra, më zve. Edhe dy të fundit. A ka diçka që pendohesh mas shumti për diçka që e ke bo ose që se ke bo kur, dhe më? Valla jo. Unë jam i falenderojmë Zotit çdo mëngjes, çdo ditë. Nuk edhe kohë të këqija ndoshta na kanë ndërtuar më bo më të mirë. Kem se shtojnë kohë të shtira, prodhojnë njerëz të fortë. Po, çashtu. Kohë të forta, njerëz dobt, e më që ky cikli shkon çështu. Edhe nëse se ke kuptu që ta që do kohë të këqija të kanë bë më të fortë. Në vërtet. I mjeri ti. A ke pas ndonjëherë ambicie me u marrë me politikë? Ja. A ke pas oferta? E, po. Normal. Po, i krejtve. A s'ke dasht në No. Unë se ato... Edhe pse nuk është që s'ki mendim politik, të më thonë, po ti... Me di politik që... Po dhe se ti, para se mi në version, Absolut. nuk folëm për politikën në Kosovë, folëm për politikën globale. Po, ki opinionet formësume për politikën. Absolutisht. Pse se nuk je intriguar asnjëherë me një në kuvend? Jo, sepse ata ndrohen mas 4 vjetë. Po, dhe vërtet. Na mesim. E vërtet. Edhe kjo ti, mendimi politik na duhet me pas, duhet me dalë me votu, duhet me... Është kultura ajo.